Në periudhën që pason në Prokurorinë Speciale Publike, do të thiren persona që janë të dobishëm me njohuritë e tyre për procedura që janë të hapura. Kështu theksoi Prokuroria Speciale Publike Katica Janeva në deklaratën e shkruar për mediumet. Në periudhën që pason do të ketë frekuencë të rritur të personave në këtë prokurori publike. Në pajtim me ligjin për procedurë penale, persona që do të thiren do të jenë të dobishëm me njohuritë e tyre për sqarimin e rrethanave me rastin e të gjitha procedurave që janë të hapura në këtë periudhë. Procedurat kanë të bëjnë me përgjimet e deritanishme të bisedave të publikuara dhe të papublikuara. Për shkak të fshehtësisë së procedurës parahetuese, holësirat nuk do të zbulohen, thot prokuroria speciale Katica Janeva.